Duke vazhduar angazhimet në grupet luftarake shumëkombëshe në Letoni dhe Bullgari, Malizi do të kontribuojë në rritjen e pranisë së forcave aleate në krahun lindor të aleancës, tha ministri i mbrojtjes së Malit të Zi Dragan Krapovic. Në konferencën për shtyp pas takimit me kryetarin e Komitetit Ushtarak të NATO-s Rob Bauer, ai tha se agjenda shumë ambicioze e NATO-s mund të realizohet vetëm nëse të gjithë kontribuojmë më shumë. Bauer, i cili është edhe kryetar për çështjet ushtarake, i sekretarit të përgjithshëm të aleancës Jens Stoltenberg tha se bota po përballet me konflikte të paprecedenta dhe për këtë arsye është jashtëzakonisht e rëndësishme që aleanca të forcojë aftësitë e saj ushtarake. Siç tha ai, gjatë 7 viteve të fundit është treguar se antarësimi i Malit të Zi në NATO është i mirë për Malin e Zi, rajonin dhe aleancën. Që nga antarësimi në NATO, Mali i Zi ka ndërmarr hapa të rëndësishëm në zbatimin e reformave të mbrojtjes, tha Bauer. Ai theksoi se Mali i Zi ka përshtatur strukturat dhe forcat e tij me nevojat e NATO-s, si dhe ka arritur ndërveprueshmëri dhe kryen rregullisht stërvitje me aleatët e tjerë të aleancës. Ju keni dhënë kontribute të shumta për sigurinë tonë të përbashkët dhe kjo përfshin ndërgimin e trupave në grupet ushtarake të NATO-s në Letoni dhe Bullgari, tha Bauer. Ai shtoi se Mali i Zi kontribuon në misionet e NATO-s në Kosovë dhe Irak. Mali i Zi ka njoftuar se do të rrisë më tej shpenzimet për mbrojtje në mënyrë që të përmbush standardin e NATO-s prej 2% nga të cilat më shumë se 1/4 do të caktohet për modernizimin, gjë që është shumë e rëndësishme sepse siguria kolektive fillon nga PIT, tha Bauer. Siç tha ai, NATO është aleanca ushtarake më e suksesshme në histori për shkak të paqes që sodhi në vendet që bashkuan dhe konfliktet që parandaluan. Bauer theksoi se është e rëndësishme të vazhdohet mbështetja e Ukrainës që po bën një luftë të madhe. Ndihma për Ukrainën nuk është bamirësi, është një investim për sigurinë tonë, sepse rezultati i luftës në Ukrainë do të vendosë për fatin e botës, tha ai, duke shtuar se lufta nuk ishte kurrë për sigurinë e Rusisë apo kërcënim nga Ukraina apo NATO. I pyetur nëse në takim është diskutuar për terrenin e stërvitjes ushtarake, ai tha se NATO kërkon që vendet të kenë disa kapacitete për sa i përket trupave dhe jo terreneve stërvitore. Nëse keni disa vende që nuk janë në gjendje të stërvisin trupa të caktuara, ata zakonisht shkojnë në vende të tjera dhe kërkojnë aleatëve të tjerë të ndihmojnë dhe të stërviten së bashku, tha Bauer. Siç tha ai, në një aleancës kontraktuale është se është përgjegjësi e secilit vend të trajnojë forcat e tij të armatosura që të jenë në gjendje të mbrojnë vendin e tyre. Ndërsa neni 5 nënkupton që vendet të ndihmojnë njëri tjetrin.